kur shkojmë dhe të bëjmë një pistili me perime. Unë nërko po gri kungujt, është edhe qepën do të apres në rath të holë edhe këtë. Në rende vetëm karotën dhe patatët, atëre përzije me pirun vezë. Do të shtoj edhe pak shumësht, do të shtoj pak miell misri, do të shtoj miellin e grurit, tani do të reguloj për kripe piper, do të shtoj edhe karotën, tani unë do të marrë tavën, dhe do t'a luaj me vaj ulliri. Kemi qep, karrota, patate dhe kungullin. Kungull. Kemi vezën, kemi qumësht, miell misri dhe miell të bardhë. Tani unë këtë do t'a zbrastu. Do t'a ngjesh mirë me lukë. Do t'jedhim pak miell misri dhe pak vaj ulliri sipër miellit, edhe kjo është okay. E vendosim tani në furrë, unë po e marr tavën, në sa gradë? Me 200 gradë, po.